Mama, zonja dhe zëtërinim e televizionin 21, dërsa kjo është Klik Plus, si unë zgjedhor. Sonte do të flasim me dy mësafir një nga një. Në fakt do flasim spari me zëtërinim Blerim Begjetin, kryetarin e rizë zgjedhur të Bashkimit Demokratik për Integrim në Saraj. Andeje shumë të të Begjeti që jemi bashkë. Faleminderit edhe për juve për ftesën dhe për gjithë shiqësit, ndjekësit e televizionit 21. Respekt. Dërsa në pjesën 2 do t'jemi me zotërim Zeqera Ibrahimi, për të kuptuar edhe nga pjesa e alternativës se ku jemi saktësisht në këto ditë dhe se... Po nisim nga jo që tha kryeministri Zoran Zaev, këtu nga kjo studio të Enton, që ka gjasa shumë që t'jap dërheqe në të bje shkupi. E tani, pak njerëz njën në politikë që thonë që shkupi mund të fitohet pa shqiptarët. Cilat dhe parti qofta jo, dhe se partit shqiptarë janë ato të cilat e përcaktojnë fitusim. Kujdo i përqeo, as i përqeo, po matematika flet ashtu. Tani më thoni ju mu, zotri Begjeti, ju Sarajnë tua në fituat me të parën. Shkupi nuk u fitua. Por qa do bëjmë dhe se si do fitohet shkupi që të mos që regulohet me qeveri qëndrore, me qeveri lokale, nësë është aja zanafila që zotri Zaev e përmenit të këneve këto. Asë qeveria nuk bëhet pa shqiptarët dhe kjo është një ndër të arriturat më të mëdhaja tonat në politikë dhe kjo është krejt një ndryshimi kontekstit që ka ndodhë pas vitit 2001 dhe kjo është aje mira e përbashkët. Pastaj vazhdojmë me garën e brendshme, sigurisht që Shkupi është i rëndësishëm si çdo komunë tjetër që është i rëndësishme në basë ligjit për vetë qeverisje lokale, dhe më thënë gjitha komunat, edhe Shkupi e ka rëndësin e vetë, dhe është i rëndësishëm më tepër në aspektin zhvillimor, infrastrukturore, kështu me radhë, dhe besoj që është i rëndësishëm për gjithë qytetarët. Në aspektin politik, kuptohet që ka peshën e vetë politike, gara nuk ka përfunduar, dhe gjithë shka fillon prej zeros me 31 tetor. Tani, si fitohet nga zotri Shilegov? Se nuk besoj që do thoni që zonë arsot s'ka do fitoj. Ose do një me më habit dhe më thoni zonë arsot s'ka do fitoj, atër edhe do bëj hajde për hajrë, për e dynë të në mision. Unë e kam thënë edhe publikisht që në këtë mandat, bashkë me Visarin, këshiltarë tjerë të qytetit Shkupit që ishin pjesë e ekipit që kemi punuar bashkarisht dhe shumë njerës tjerë në institucione, kemi arrit që të ndryshojmë pjesën e investimeve dhe përkrajeve që ka ndodhë në qytetin e Shkupit, në shumë akse rrugore të rëndësishme që jenë lidhë dhe jenë zgjeru në Shkup, në Saraj, në shumë vendbanime tjera, dhe do ishte mirë që të vazhdohet këtë trend, se me gjitha të rrugët jenë zhvillim, jenë lecim, komunikacion, jenë shumë të mira, por edhe shumë elemente tjera që jenë pjesë përbërse e jetës përditshme, të qytetarve në tërsi të Shkupit, po edhe qytetarve shqiptarë. Pse është rëndësishëm Shkupi për BDI? BDI ka fituar zgjedhjet në Shkup, dhe me listën e vetë këshilltarve ka marrë një... përmi 2001 ka fituar në Shkup, të më dhe në 26.000 vota lista jone këshilltarve në qytetin e Shkupit ka marrë dhe është rëndësishme pasi që ne jemi reprezentët e autorizumë prej qytetarve që t'i përfaqësojmë edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe të fundit lokale dhe kuptohet që kemi gatishmërinë dhe vullnetin e pathyeshëm që të vazhdojmë atë besim ta kthejmë në punë dhe ta shndrojmë në të mirë qytetarëve. Për atë edhe është i rëndësishëm. Pasi që ne ekzistojmë për votuesit tonë, për qytetarët, për shqiptarët dhe për gjithë qytetarët. Kë nuk besoj që është hira parë që dhe shqiptarët votojnë ndarazi ose ftojnë që të votohet ndarazi për qytetin e Shkupit, për nëse e flasim nga që me kuptu gjithë neve për rëndësin e Shkupit si sa është dhe përse po bëhen këto matematika dhe po logaritë gjithmonë që të ketë të pak të nga këto 26.000 shqiptarë që kam votu për kuvendë komunale, të ketë edhe një numër të cilin lësë dëmëja gjithmonë për logaritë në kokën e vetë. Po thëmë për logaritë sepse basë partneritet. Tani, qëfar pushteti ka Shkupi dhe a e ka, ta themi, po e themi edhe kështu, Shkupi 2014 versus Shkupi 2021. Shkupi i Zotit Gruevski dhe kjo Shkupi 2021 të sonte. Kemi të realtë, Shkupi bas ligjeve ka kompetenca,
shumë taksa që paguan nga qytetarët e komunës Sarajt, Gjorqës, Qajirit, Shutori Zarit, Butelit, Gazibabës, e kështu me radhë. Në bas ligjeve ekzistuan se ka një ndabje dhe është shumë e rëndësishme kush e udhëheqë dhe jo e përmendet shkupin 2014 që realisht nuk është në prioritetin e qytetarëve dhe kjo që ishte në këtë mandat që ishte pjesë e investimeve në infrastrukturë, në arsim, kështu me radhë. Dhe sigurisht që ka dalim, nëse ne ndërtuam sallën e mesme, sallën e shkollës mesme, dy rrugë në Bajan dhe Kopanic dhe shumë rrugë tjera, ka një dalim, dhe në këto i shërben qytetarve, ajo i shkrit diçka tjetër. Dhe sigurisht që këto dalime kanë bëhë që të rritët edhe për kraja për politikat tona në nivel qytetit Shkupit. Dhe prandaj është, realisht është jashtëzakonisht i rëndësishëm Shkupi, se si do të zhvillohet në çdo mandat, po edhe në 4 vjeçarin që është para nesh. E tani bëjmë një pyetje ma direkte. Si u shpjegoni qytetarëve të juaj, votuesve të juaj, banorëve të Sarajit, se përse duhet me dalë me votu për qytetin e Shkupit, sepse nuk po duhem keq kuptuar asnjë shikues. Po sepse kemi Dibër, kemi Kumanov, kemi Tetov, a kupton edhe pak ju bjen vesh kur të dikush e pse kështu, pse është më rëndësishme shku në me votu ose Shilegove ose Danilla. Nuk është, domethënë, asme... Sepse do i keni një rrugë, do i keni dy rrugë, do i keni një shkollë, do i bëj Shkupi këtë, sepse buxheti krahasim me Sarajin sa është, 1 me 100, 1 me 20. Shumë është. Shumë është. Pse është e rëndësishme? Është e rëndësishme pasi që pushtetet janë të lidhura, decentralizimi ende s'ka përfunduar, domethënë ka një fiskal vendim të qeverisë, por ende duhet të kalon parlament e kështu me radhë dhe decentralizimi do të nënkupton pushtet më afër qytetarit dhe mirë është që vazhdon këtë trend, thellohet dhe uroj që edhe më shumë të thellohet, qoftë në decentralizimin fiskal, po edhe në kompetenca tjera që nënkupton edhe përgjegjësi shtesë. Po kur that aty, është më rëndësi që në sferën e politikës jashtme, është shumë më rëndësi që kjo shumicë parlamentare arriti që të krijon një simpati, do kisha thënë, dhe të jetë në kohezion me aleatët tonë ndërkombëtar dhe pastaj të thush çka ka kjo lidhshmëri me këta politika. E kam parasysh. Ka rëndësi pasi që edhe ka lidhshmëri pasi që duhet shprehet vullneti politik i orientimit se ka do të rrugtojnë qytetarët e Shkupit. Pasi që në këtë mandat folëm se çka është punu pjesërisht një pjesë shumë të vogël, në bas kreti informacioneve që i kanë se kam qenë pjesë e trupit koordinus të kretarëve të komunave të Shkupit, dhe normalisht në përmjet këshiltarëve të qytetit Shkupit i kam gjitha informacionet të gjitha vendimeve që janë sjellë, dhe ndaj mbindje që është interes i, do kisha thani, gjithë qytetarëve, po edhe i qytetarëve shqiptarë që të vazhdohet një mandat me këtë qasje që t'i rumbullaksojmë proceset që i kemi fillu, ka edhe disa që duhet të përfundojnë dhe do ishte dobishme për shqiptarët. Kjo është ajo. Interesant. Kthehemi pak tek votat dhe dita votave. Unë ju falenderoj se u lidhëm atë natë, sepse kishit fest dhe me shpallët fitorën dhe e kisha pa çare që të komunikoj me gjitha ta, sepse ishte 3 vende, me Likonë, me Juva, rritëm e Plasnicën, sa rritëm të lidhemi. Por nëse shoj nga prizmi votave, pse partia ju i ka ma shumë vota 2021 se 2020-ën? Pse? Për fajt të... Këto kanë qenë zgjedhje... Për fajt të... Këto kanë qenë zgjedhje lokale dhe unë kam udhëheq dhe Bashkimi Demokratik për Integrim me Komunën e Sarajt dhe sigurisht që është vlerësu puna e pushtetit lokal dhe besoj se këtu ka qenë ai kriteriumi kryesor i përcaktimit të qytetarëve dhe sigurisht që dhe programi që kemi ofru, cilët qytetarët janë mirënjohës që kanë besimin se ne atë program edhe e realizojmë. Dhe mendoj që këtu është elementi kyçi fitores me të madhe që arritëm në Saraj. E si ishte kështu rast të 2020-in? Ja, të ishin në zgjedhje parlamentare, dhe realisht nëse merë bëdia si subjekt politik në vitin 2020 kryoj një stabilitet politik pas sulmeve, shpifjeve të një pas një shpe që bëheshin ndaj subjektit ton, që filloj në 2016
dhe pastaj fillon 2017 dhe 2020, dhe 2020 arritëm në një stabilitet politik, do kisha thënë, dhe përfundoja etapa e shpifjeve, e lajmeve të rreshme ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe qytetarët arritën që të nuhatin gjithatë, edhe pse ne kemi ditë që ta pranojmë porosinë e qytetarëve, mendoj si subjekt politik, dhe nga cikli në cikël jemi duke ecë përpara. Tani kështu, si e shihni juve zoti Blerim Bexhiti, Kërçovën, Tetovën dhe Gostivarin? Kërçova nuk diskutohet që do vazhdon të menaxhohet nga kuadër shqiptar, pasi që atë sa i një rrethonat, konsideroj që sa do pak i një, në Kërçovë, gjithë shqiptarët do të përcaktohen për kandidatin shqiptar. Keni të sigur që do të përcaktohen gjithë shqiptarët. E çka nëse ndodhë dhe kundër ta? Dhe ju s'kini të drejtë. Nuk do të ndodhë. Po çka nëse? Nuk do të ndodhë. Kjo legjitime për pilë. Po gjeni, sot e patëm, që tani po e përmendi para se të vinë të kaj pjesë i skenar, sot e patëm zotin Taravari nga Gostivari, që i tha, për fajtë të BDI-së, shqiptarët po e humbin Kërçovën. Taravari ka humbë rrugën në borë dhe është u bo... A më jo po e vesë, qka nëse ju si kini me të drejtë? Jo, ne kemi mendu mirë, aje ka humbë rrugën në borë dhe është bo si ato në cirkus kër lujnë nga një cikël, nga një teori politike kalon tjetërën, edhe besoj që shkaku i hallit vetë shumë shpesh i ndronë edhe qëndrimet edhe deklaratat që është për të ardhën keq. Që në Kërçovë do vazhdon të udhëhiqet me shqiptarë, nuk është as tem diskutimi, pasi që gjithë shqiptarët do të djekin atë instiktin e brendshëm dhe prishmërin aq të gjatë që të udhëhiqet, qoftë edhe dikush që nëse nuk pajtohet me emrin dhe mbiemrin e kandidatit, megjithatë do të votojnë kandidatin shqiptar. Okay. Tetova, Gostivari? Tetova, Gostivari është një garë e hapur politike, Struga dhe gjithë komunat tjera, dhe si që dini rezultatet, bëdi në raundin e parë nga listat për këshilla komunale është partia më e preferuar, më e votuar, më e përkrahur e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe kjo na bën krenar, na jep motiv edhe më të madh që të vazhdojmë me punë që ta rumullaksojmë me fitore të madha, ashtu si çdo herë që Bashkimi Demokratik për Integrim i ka thurë këto fitore, duke u mbështetur në mbështetjen e popullatës shqiptare dhe punës së bërë që bën qoftë pushtetet ndryshme që menaxhon me pushtetet. Tani, qysh do e mbani Tetovën në raport me zotrin Bilal Kasamin, të cilin e keni edhe partner në qeveri, të cilët nga kjo studio sot një javë, edhe këto duhet me thonë, sot një javë këto ishte zotri Milmi Aziri, dhe ande ishte zoti Kreshniku, dhe folëm, jo më falë një arë bradim, se unë nga trova se Kreshniku ishte të mërkullën bashkë, dhe tha njëve përkrojmë zotin Kasami në Tetovë, edhe tani ndodhe që ndodhe, dhe për këtë pjesë do folëm pjesën e dytë me zotri unë, zotri Ibrahimi, apo kupton një se... është e drejtë legjitime e... Zotit Aziri dhe subjektit të ti, këndo e përkrajnë... Pa, e zyrtarizdoj sot Zotit Taravari, nga atja? U thashtë se Zotit Taravari silët si një politikan që e ka hombë rrugën dhe nga dita në dit, nga muj në muj, ndrojnë qëndrimet dhe besoj që qytetarët do e vlerësojnë qytetarët e Gostivarit, qytetarët shqiptarë në përgjithsi, dhe kuptohet që ka kap paniku atë, pasi që subjekti i tij ka një rënje të votave, qoftë nëse i krahason me vitin 2017, qoftë nëse i krahason me zgjedhjet parlamentare, kanë një rënje të votave dhe është në kërkim të shpëtimit të karrierës individuale, do kisha thënë, dhe mos punës që nuk ka bën këtë mandat dhe që nuk ka arrit për skaj mbështetjes që në raund parë nga VMRO DPMNE-ja, që nuk ka arrit që të merë një mbështetje të sigur që të bënë ashtu si që prononcoheshte që në raundin e parë, kështu me radhë, dhe tash normalisht që ka një shqetësim politik nëse lexohet që se si do tjetë epilogu i zgjedhjeve në 31 tetor. Ju përmeni si shqetësim të ti? Po. Dhe nuk përshini shqetësim mas pak që i jep opozita për kraj partneri tuaj të qeveris nga Levizja Besa në Tetovë dhe Levizja Besa të njëjtën punë e bën në Gostivarë.
Admir. Ta themi. Po, po. Ajo është... Dhe përvesh Gostivar, janë edhe në Qajre për Krahin, edhe në Dibër. Pa atëherë dhe kisha bo një pytje publike, pse këta ndahan dhe bashkohen me zveti për herë vetëm kur kanë në një zorë. A kretë këtë fragmentarizim të jetës politike shqiptarëve e bëjnë vetëm për karierat e veta personale, apo për afirmim, kultivim të vlerave tona si qytetarë shqiptarë, të zhvillimit të vendbanimeve tona, zhvillimit të ekonomik, infrastrukturor, arsimor, e kështu me radhë, apo e bëjnë vetëm për kaprice se a do jenë dikund as do jenë. Ku është logjika kur humbin, bëhen bashkë? Po, vetëm edhe këtu, nga prizmi juaj, si Bashkim Demokratik për Integrim, nuk është që konvenon kur i keni dy partner të opozitës që s'dita do qëndrojnë bashkë. Jep njëri për kraje për Besën, tjetëri se ja për kraje për Besën. Ne nuk, asë nuk ju përzirë. Tani Besa ja për kraje për opozitën, e nuk ja për kraje për... Po, një rastisht ka shkrishtet e Zotit Taravari që sjellet si me qenë në një cirkus politik, jo e ka shëndru garë në një cirkus politik. Për çdo ditë i ndron qëndrimet nga friga personale. Unë besoj se disa aktor në subjektet e përmendura pastër e bëjnë nga... Nëse kanë bindje, kanë konceptin e vetë, është e palogjikshme që t'i ndryshojnë brenda ditës. Politika nuk bëhet me inat dhe nuk bëhet spaku për respekt ndaj votuesve. Qoftë Tetov, qoftë Gostivar, qoftë në një komunë tjetër, duhet kenë atë një respekt se qytetari me drejt do të pyesë. Po mirë, pse negociuat ju? Pse nuk u pajtuat? Pse akuzonit njëri tjetrin për çdo ditë? Tjetër është nëse Bashkimi Demokratik për Integrim për ndonjë çështje me partnerët e vet nga komuniteti maqedonas ka pas përplasje dhe tjetër është këto. Atëherë ai urdhëno bindo mu ku e kanë dallimin ata. Dallimin e kanë vetëm a do jetë i partisë vet dhe a do jetë ai emër. Nuk kanë ndonjë dallim konceptual ata. Pse ndahen, prej një subjekti bëhen dy, prej një koalicioni bëhet tjetër. Ku është logjika atë? E tani, pse atëherë më shpjegoni mu, ju mu pralemrimet? Nuk mundet të gjithë ki ofendim votusit. E atëherë pse Besa u afru me Aliancën për Shqiptarët? Pra pse juve pjo pësi partner? Pa, mësë më thani që askush se ka marë zotrin Kasami, zotrin Gjaferi, për ta pitu që është kjo hapu bursës për e kuptoj? Unë këtu i pata në studio dhe atë edhe zotrin Bekteshe nuk e hapi asë njëri temën, për ato, e si juve për shkoni me... Për mendimin tim ata e kanë dëmtu... Apo këtë një spoj, hapë një sistem... Për mendimin tim ata e kanë dëmtu vetën në jo konsistencen e vetë politike. Duhet kehet... Ama jë ngarë kunder josh në teto, qysh, për kujt me lypër kraje, zajvi tha asë njënit asë tjetërit. Ne nuk jemi në ngarë me automobila, jemi qytetarët dhe vlerësojnë. Po, e kom parasysh. Ata duhet ta kuptojnë se ne jemi ngarë me oferta, dhe qytetarët dhe vlerësojnë se për këtë do votojnë. Po pse atëherë po shkon qeveria BDI-ja me komplet kabinetin qeveritar si në Gostivar, si në Tetov, si në Dibër, si në Zhelin, tani pse po shkojnë krejt? Pse po shkojnë komplet aparati shtetëror, për mëse ka dikush në një individ, një kandidat që e paraqet planin, po na? Po shkon me njerëzit e vetë. Po për me tregu forcën e pushtetit që ndronë atë lokal. Jo, shkon me, për të dëftu, Alia Meti shkon me njerëz eksponent partiz vetë, të me dhënë bashkundor të vetë, edhe nuk kom qenë kandidati pavarur, kom qenë kandidati Bashkimit Demokratik për Integrim dhe kom dalë teren me ekipin e Bashkimit Demokratik për Integrim Saraj dhe kuptohet, kemi pas vizitat kryetarit edhe kështu me rafë. Po, mate, po them, po e shini si të pa drejt nëse dikush në raport me juve, në garë në raport me BDI-n, po mbledh forcat të tjera, sepse po thoni si ka forcat e veta, e juve me kandidat, s'pi apostrofo juve se ju shkut në rrethin e parë, vetë me partia, po me qeveri komplet, ju shkut në rrethin e parë. Këtë regu. Kjo të tërë rrëfim. Po të themi, Zoti Duka, të themi Zoni Arifi, të themi Zotri Zairi, kush mbeti tjetër në Haraqin, kuptoni, ka kandidatët të cilët pa komplet kabinetin prapa, si kur s'pa arrin me bindë votusin në teren, që ajo që e thot është ashtu. Mëse me një vetën shambu, për foli si subjekt. Jo, nuk duke isha thonë, unë flasë në emën Bashkimit Demokratik për Integrim. Është shumë e logjikshme edhe unë, si funksionar partijak, të shkojnë në esër apo pas në esër në Komunë të Haraqinës, dhe të shkojnë me shumë respekt për aktivin politik dhe për kandidatin për cilin kom vlerësim shumë të madhë, shumë në nivel për Ridvanin. Dhe për kandidat tjetër, apo për EU-pin, studenit shana, apo e jemi kolegë bashkëpartijake dhe shkojmë të kënjëri tjetëri në përkraje dhe në mbështetje dhe shumë legjitime.
Unë flas këtu për një jo stabilitet politik që nga friga apo nga etja për pushtet konsideroj me bindje të thellë se e nënshmojnë nuhatjen dhe vlerësimin e qytetarit. Është e pa logjikshme atë që e thatë një parti në pushtet me një në opozit deri dje shaju nëse i merë ka qenë listat e LSDM-s, nuk ka qenë listat e LSDM-s, tjetri kështu. Jo, shkrin LSDM-s. E kështu me radhë, pa ju e dini patriotizmin e Taravarit, kur i duhet, pas ta e din tri edhe para selis VMR-s edhe para selis LSDM-s. Ajo është e njohur botërisht ajo. Ajo punë dhe, apo dikuj tjetër, dhe nuk kanë kondicionin politik dhe sigurin politike tek votusit e vetë, që do i mbështesin edhe round 2. Nuk shtu e kuptoj. Po, të në randin e parë e mujtën kundur kandidatin e tyne, si Zoti Taravari, edhe në Dibën, nëse s'ka bërë të gjojshtë. Gara politika është në, me ligjet e ekzistuese me dy raunde. Edhe nëse e mirëni rritjen që ka Bashkimi Demokratik për integrim në Gostivar, qoftë për Këshillin Komunal, qoftë për kandidatin Zoti Bejta, sigurisht që është një mbështetje jashtëzakonisht e shkëlqyeshme. E merite Zotit Bejta apo merite BD-s? Aty s'di si të të përgjigjem pasi që unë nuk jam vetëm Blerim Bexheti. Unë jam edhe kandidati Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në kryet Bashkimit Demokratik për Integrim është Ali Ahmeti dhe struktura tjera partijake. Dhe do kisha thënë është një kombinim i gjithëve. Po këto me gjithat shpeshere të gjithë politikanë dhe partit politike para pëlqenë të thonë se është kandidati a i cilë është në rend të parë, pas të i partija janë dihmonë kandidati. Normalisht. Normalisht. E tani, kur kemi përzirje të pushtetit qëndror me pushtetin lokal, kur shi fitën zirjet? Me automatizm e fiton pushtetit qëndror, sepse ka kandidatin në saj në nivel lokal. Çka ka të ke që... Me shumë sinceritet, jo, sepse kështu është gjithmonë, kuptoni në fushat e kim dëgju, ja, po erdhëm neve, këtu projekte i bojnë. Një ilustrim. Unë burëm, kur Ali Ahmeti mbështet për projektet më të mdoja, unë shkoj, jasë pjegoj, jasë qaroj dhe kërkoj një mbështetje. Dhe unë burëm, kur ma jep mbështetje. Me rëndësi që unë si kandidat i zgjedhur i tyre, apo i pas zgjedhur, unë duhet kërkoj mbështetje politike konform ligjeve ekzistuese që ta realizoj programin tim dhe projektet cilat janë me interes qytetarëve. Kuptohet që qeveria ka ndikim jashtëzakonisht mirë për realizimin e projekteve. E projekteve. Kështu që është shumë vështirë, edhe nëse fiton diku rastin e Zotit Taravari po e marr për shembull, është opozit, që në rrethën e parë fitoi më shumë vota se sa Zoti Bejta. Ai opozit, ai aty është opozita, aty është pozit. Po, është pushtet, pushtet se ka pushtetin qëndror. Pushteti lokal nuk është i parëndësishëm. Po, nuk e ka. Dhe ai ka, kemi... Ja marrën ingerencat në arshtim, ju kujtohet. Po, mos bën gabim edhe nuk dhja marrën. Ligjet e lejojnë atë, nuk ja kanë marrë me gjuhën e forcës, mbas ligjeve. Para ligjit edhe ti përgjigjesh, edhe në komunikacion, nëse e shke ligjin, ani pse e gazetar duhet përgjigjesh, apo... Patjetër, patjetër. E patjetër, pse Arben Taravari, mos përgjigjet para ligjit? Gus, po thëmë që zdu të përgjit para ligjit, sepse morë tani në aspektin ligjor, ku jeni mjeshtër, jasoj punë, asë juridikut. Ajtë të mbanë përgjithësi dhe me siguri se këta shkelje që i ka bëhe dhe qytetarët e kanë ndëshku me mbështetjen politike, ku dalimi nuk është si e proklamot edhe si ishtë zgjedhjet e fundit parlamentare. Tani, nëse se për shkupin do kthejmë edhe njërë paqare, sepse duhet me kuptu se si do jenë raport me s'dy forcave. Nëse shojmë në fotografinë e madhe, këndë sheni humsin më të madhe në këtë zgjedhje. Në komplet Maqedoni, mos më merr vetëm me opozitën shqiptare, po në Maqedoni. Që për pysë me emna, LSDM-ja, fitoja humbi zgjedhjet. Ka raundin e dytë para vetës dhe ka mundësi që ta... E riformuloj pytjen. Me 17 tetorë, LSDM-ja fitoj, apo humbi? Numrat janë këta që janë dhe për momentin, opozita Maqedone ka marrë më shumë komuna dhe më shumë vota për këshilltarë. Dhe ma letë me thonë që opozita mori komuna, se sa me thonë që LSDM hupi. Jo, jo. Varsisht kush në gjuhën e vetë politike si e formulon, s'pa ku ti mjen për qëndrime dhe opinioni mjen, nuk... Po, unë jëmë këtu më shumë që
proklamoj politika tona dhe... Ja, kuptoj, unë i thash, fitus, në një pasqyrë të përgjithshme. Dhe është bashkimi demokratik për integrim fitus, absolut në kampin shqiptar. Në kampin Macedon, po thënë, ja, fitus absolut është? Jo, nuk është absolut, është... Fitus në raundin e parë? Ka e përsi vëmëron. Fitus në raundin e parë është një më shumë vëmëron, edhe pse ka vota ma pak në krasje me zgjedhjet e kalume, në raport ajo është me vëmëron, se dhe me ka shumë, është shumë amin. Ajo është komparativ nëse e bën, dhe ati e shumë mundësin që Lidhja Social-Demokrate ka mundësin që ta kompenzon dhe të vëndon një baraspesh. Nëse pritet që qoftë njëri apo tjetri të fiton apo të humbë, si me frimën e vitit 2017, askush se ka prit dhe nuk besoj edhe vetë LSDM apo VMRO DPMN nuk kanë prit që të krahasohet se ishtë një klim krejt tjetër. Tash jemi okay. Me një moment tri, krejt tjetër dhe është një mandat i kryetarëve të komunave që kanë arrit punojnë të mobilizojnë në ekipe. Ose i kandidatëve nga opozita që arritën të vendosin vetën, si në këtë komunat për rreth, përveç Shkupit, qendër që tash është lufta në raundin e dytë. Po. Edhe mendoj që në 31-shin qytetarët do kenë mundësi edhe njerë që të përcaktohen për gjithë kandidatët që garojnë për raundin e dytë. Dy kandidatën në qytetin e Shkupit. A, për qytetin e Shkupit, dy jërë, po. Po, dhe qka nëse Zajev jep dorëheqja? Zbot fundi botës e di, u a di fjalin, kështu po, s'po du me ma thonë atë punë. Qka nëse Zajev jep dorëheqja? Unë asë që kam komuniku, asë që jam i thirur të komunikoj, a jep kryeministri i vendit dorëheqje apo jo. Ja, pa, po e lidhe këtë gjithmonë me Shkupin? Nuk e besoj, pasi që realisht këtë e zgjedhje lokale. Dhe akoma vlerësoj dhe mendoj që nëse e merë një Shkupin, si reper, që me gjitha të zoti Shilegov do triumfon dhe do t'i fiton zgjedhje Shkup. Mirë. Vëmëron e njëmi, sepse jeni gjatë në politikë. A më thonë, ju lutëm kjo vëmëro sotit me në këtë form të bashkëpunimit me Aliancën për Shqiptarët, përfitoj ma shumë se sa që priste, apo jo? Nuk mendoj që ka përfitu në fondin e votave dhe do këthejmë se individ të caktuar brenda opozitës shqiptare për mbjetesën e vetë politike, mirëve tash... Unë, po e korrigjoni vetën, s'u në qëndërbreva. Ku se ne shoh konsistencën e tyre politike që dojnë ndërtojnë një kauza të rreshme dhe nuk mbanë llogari. Kauza çfarë? Çka çuni kauzë të rreshme? Kauza politike flas. Po mirë, po cëllën po e çuni kauzë të rreshme? Mirë. Zjadin Sela dhe Arben Taravari dilshin dhe thoshin se gjoja se ka ndesh ta likvidojnë Zjadin Sela. Po. Regjimi i VMRO DPMN-s. A ishtë kështu? Tash, vazhdojnë me tjetërën x subjekte politike brenda mazhorancës politike i shanjin për ditë. Tash, kër kanë nevoj, e harun edhe regjimin, e harun edhe vrasjen politike, tentiv vrasjen e kështu me radhë, i harun gjitha dhe nëse eshe, qytetarët e kanë nuat dhe e kanë dënu me votë. Ka zbritje. 7.000 vota në pak të nga ato që shihen kështu për kuvendin komunal. Meri zgjedhjet e fundit parlamentare dhe vjetra mira vjetra mira. Me zgjedhjet e fundit parlamentare jo me ato lokale është kështu. Vjetra mira vota ka më pak Alianca për Shqiptarët me koalicionin e vet. Dhe sigurisht që penalizimi ka ndodhur ekskluzivisht shkaku i Aliancës për Shqiptarët. Atë sa i njohë rrethonat politike dhe atë sa i di pasi që edhe kandidatët kryesisht në nivel shteti kanë dominu kandidatët e Aliancës së Shqiptarëve. Po, në bazë të numrave. Edhe humbja realisht ju fakturohet aty ne. Edhe rënja e votës e kështu me radhë dhe duke nuhat krejt këtë, unë mendoj se ata po kanë kriju ekipin e kancerogen politik brenda subjektit vetë për egon e tyre, për mbjetesën e tyre politike. Disa njerës dhe unë bështetën krye këput në opozitën Macedone. Dhe në kjo është analizë, që të një që kompletin bazu Aliancë për Shqiptarët të kë vëmëroja dhe jo të kë vota që mund të nxirin vetë në nivel të shtetit. Unë e pyta që ka ja po hajrin vëmëroja për shamu votave Shqiptarët. Ajo përfitojnë në imash,
nuk jam... Po, pse po thani vesh përfitoj një imazh? Aspati vota për Zonin Daniel Asnjo? Pak vota në Shkup, po mirë dhe merë një votat Bashkimi Demokratik për Integrim është fitusi absolut në kapin shqiptare dhe nuk është kushtin qëfar ndihmeset e ata. Realisht, këtu, prej VMRO, DPMNE-s dënë me përfitu Arben Taravari dhe tendenca në Struk me përfitu kandidatit tyre. Tjetra ku është logika për me... Nuk shon logika dhe të kërë bashkëpunim në këtë fazë, me qenë zgjedhje parlamentare ose kështu me radhë, dhe thash për kauzat e tyre politike që janë krejt të kundërta me vendimet e tyre në zgjedhjet lokale. Dhe qytetarët me bindje ta them që e kanë nuhat dhe e kanë ndëshku dhe do të arrin ndëshkojnë edhe më fuqishëm në 31 tetor. E tani një pyetje që lidhet prapë me zgjedhjet. Tani juve nga ajo që keni bërë fushat si subjekt politik në nivel të vendit, në raport me kandidatët dhe në raport me shtabin e përgjithshëm ose shtabin qendror të zgjedhjeve. Sa jeni të kënaqur me këtë raport dhe se çka a ju sillni ai vot më shumë? Shkurt të shqipim shaj kësaj punë kështu. Fushata që është bërë në nivelin qendror. Po. Nga shtabi qendror i zgjedhjeve të BD-s. Sa ka reflektuar në pasqyrimin e asaj se çfarë kandidati bën në nivel lokal? Po, nuk merë ju kujtojtë i keni spotet ju masët me Zotrin Ahmeti, ju futbol, ju po bëj gati, ju trajneri, ju do fitojmë, ju do shkojmë para. Tani, ja kujtojnë, këtojnë spotet cilat përqojnë përësi, po në nivelin lokal. Në nivelin lokal, mendoj që kemi përfituar nga programi, pasi që spotet që pjeset dekoreve, dhe përësia e mbështetjes nga Zotrin Ahmeti, që realisht është lideri më i votuar i shqiptarëve, më i besueshëm, më i preferuar, dhe kuptohet që kemi përfituar nga mbështetja. Nga vetpranija e tij në të vime. Më shumë se sa nga fushata. Sigurisht që po kemi fituar. Nuk është i panjohur zoti Ahmeti për shqiptarët. Nuk ishte në atraf. Dhe me një fushatë do ndërton opinion ndryshe. Konsistenca e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe zotit Ahmeti është e njohur ndër vite. Dhe rrugtimi si e kri një etapë, si mbyll disa tema, si hap tema tjera, si vazhdon me tema tjera, kështu që mendoj që qytetarët qoftë edhe të rrit, pasi që sigurisht që ato janë përdorues më të mëdhej edhe të rrjeteve sociale, kështu me radh, kanë njohuri të mjaftueshme dhe nuk është e rastit edhe mbështetja për figurën dhe personalitetin e zotit Ahmeti. E kam pyetur zotri me gjitin nga kjo studio për qajrin, a e fitoj aj, apo e fitoj Artani? Zotri Artan Grubi, zënës kryministit, që leshte në kry të fushatës dhe tyre. Tani juve, që me ndoni, e fitoj zotri Grubi, apo e fitoj zotri ju blerimi që është për Balmeje, Saraj? Kandidat në Saraj kom qenë unë. Bukur kjo. Aktivi Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe kuptohet në siglën në firmën e zotit Ahmeti. Dhe këto i shoh elementet kyçet fitores. Pjo pyes kështu për të kuptuar prej jush se a janë te kalu dallimet, po e pëlqej dallimet ashtu që keshit në fillim, para zgjedhjeve, një vjet para zgjedhjeve, tani më masion kry zgjedhjet ku keni më shumë vota si blerim, se sa që të BDI-a pa blerimin kandidat vitin e kalun, si ju veta ma herët për vota, po s'kynë të ndej, ta është për bëjë pytje më direkte. Në që kuptim? Po, në kuptimin që si shqit të knaqur qajri dhe juve Saraj me vendime që kështë e marë zëtri Ameti në vilelin që ndonë. Ta shqemi në fushat zgjedhore dhe nuk kemi marë me këta tema, sigurisht që temat e brendshme janë pjesë e jona e brendshme, dhe kuptohet që prej aty në debateve gjithherë kërkohet më e mira për Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe ajo më e mirë për Bashkimin Demokratik për Integrim reflektohet në të mirë shtesë, në të mirë plus për votusit dhe për shqiptarët në përgjithësi, dhe për qytetarët të tërë vendit. Tani, kur kthehemi tek shumica, do të ketë shumicë në nivel qendror, do të ketë shumicë të re, do ketë shtim të... Sa dhe dëgjumë, ku për një, sa dhe dëgjumë për zotrit me ndu thot që kryetarit të PDSH-s, edhe juve, njeni edhe unë e njofë, kemi me këtë dytë, që thot që alternativa për hynë qeveri. Sa është që së është përfol në kuluare, për kështu, ta thot
dikush nga një subjekt tjetër për një subjekt tjetër. Institucionet janë shumë stabile, konsideroj, duke filluar edhe nga kryeministri, edhe nga shumica parlamentare, dhe kuptohet që është legjitime të edhe të zgjerohet nëse vlerësohet pse jo, edhe të zgjerohet që ky stabilitet politik përveç efektuimit shumë pozitiv në politikën e jashtme, fillon edhe më tepër shtesë dhe shoh shenja shumë pozitive edhe për çështjet e brendshme që janë të prekshme dhe të përditshme për qytetarët dhe konsideroj se qeveria është stabile, mendoj si shumicë parlamentare, jo për emrat përvetshëm, po fol si shumicë parlamentare dhe orientimin që buron nga kjo shumicë parlamentare. Gjithmonë përpës si shumicë parlamentare, sepse dhe vetë zotriu Bujar Osmani pati thënë që ne po i shtojmë numrat, që do i shtojmë numrat, do i shtojmë shumicën pas zgjedhjeve, do bëjmë këtë. Dhe nga kampi alternativës dolën vetë tan këto nuk janë gjëra për të cilat zoti më do thotë që do fol në emën tonë ose që i din ai sa ose thot. Realisht kanë drejt që çdo kusht mos shpret qëndrim përfundimtar, mos shpret bindjet vlerësimet para se të mbarojnë zgjedhjet. E veta politike, jo, e kam fjalën, nuk do ish korrekt un flas për qëndrime përfundimtare në emën të alternativës apo të Besës apo të Aleancës, mund flas dhe e bëj atë, pasi që mund flas për jo, edhe për ata mund të flasë për vlerësime, bindjet politike dhe është shumë e logjikshme në këtë sferë. Për qëndrimet, ata i kanë organet e veta. Po pse dalë zoti më do tha që më njëherë pasi e bëri. Pa, është kryetar partie. E kuptoj, kuptimin që e bën marrëveshje me zotrin Ahmet, do të përkrojm njëri tjetrin, në Studeniçan do fitoj më i miri, por në komunat tjera do përkrojm. Mirë, në Studeniçan është gardë. Por vetëm në Studeniçan ka gardë, zotri tha që s'ka kërkun tjetër gardë. Po mirë, është shumë e logjikshme dhe ai sa. Ata kanë gardë me BDI-n, është në Studeniçan. U kuptua si kur i më marr vesh që mos ma merr studentin i çaj. Jo, gare gare brendshme është, un mbrom i shon studentin i çaj, dhe është gare brendshme ndërmjet dy subjekteve dhe si duket përvoja e më do thotë se është më e mirë se sa ndonjë tjetrit që edhe më e gjatë do kisha thënë, pavarësisht relevancës politike për momentin që e kanë, dhe është shumë normale se në fund qytetarët votojnë. Për atë thash, ajo jo konsistencë, nuk i kanë gjep ata votat, as një subjekt politik. Në fund, verdiktin qytetarja ja. Po, vetëm edhe ju edhe unë e dim që kur thot dikosh nga një komunë, që këto, ama edhe ju edhe unë e dim këtë punë, po? Se nuk po thëmë që i keni votat në gjep. Po. Po, e dim që mobilizimin e votuzet e bën ata njerëz të cilët e kanë marrë besimin e qytetarëve. Ata njerëz që i kanë marrë në plan të parë juve, keni marrë besimin e qytetarëve, apo jo? Po. 12.000 qytetarëve. Tani, kur vije puna për qytetin e Shkupit, juve nuk do të thani që se kanë përkrahin zotri Shilegov me gjithë dashamirët e mi shqiptarë që në Saraj. Nuk e thani atë punë, po do thani që do dalim të votojmë. Tani, pa. A dalin 12.000 apo 10.000, me gjithat juve keni një kalkulim. Veç pak. Atër po thomë, ne. Të lutëm. Ka dalim të krahasojsh një strukturë shumë mirë të organizume politike, si që është struktura e bashkimit, demokratik për integrim, dhe struktura tjera që kërkojnë hapsirën e vetë të etablohen akoma. Dhe nuk është krejt e njëjtë krahasohet struktura e BDI-s me struktura tjera që ende janë fazën e kërkimit që të etablohen. Unë një rastisht ta thash, para një viti përlohen, ndohen, pas një viti kështu, kur e shojnë veten që sën fitojnë, hajde, kështu me dojnë, edhe jo rastisht e thashe titulova si cirkus politik, dojnë me e bo. Po me gjithat alternativa, so, ju përmbajta, ajë salë saj. Qëndrim alternativa, si subjekt, ju përmbajt qëndrimit të saj që nuk, më stëm, së përdi asune që shme qujtë, që nuk unë shu në marveshen me Besën, Bashkë, me Aleancën. Po e them kështu matroq. Unë fola për dy qëndrime që nuk i pash konsistente dhe nuk e apostrofova alternativën. Okay. Qëndrimi te për jo konsistent. Amatoresk ishtë qëndrimi, a është në mëtë subjektit, komplet Aleancës për Shqiptarët. Ishte qesharak dhe nën gjdo nivel i Zotit Taravari, që u mundut meret edhe me shëndetin e tjerve, që mirë është ai tashe shëndetin e vetë politik fillimisht, dhe unë e kuptoj për panikun që e ka,
dhe është e lezushme për ambicien e ti, edhe për vetë votusit e tyre, pasi që ne jemi njërës, komunikojmë edhe me njërës që subjekteve tyre, unë e shoh që a ishe ondra me si qelë që tjeti parin në subjektin e vetë, por ajo është krejt diçka tjetër dhe problem i tyre i brendshëm. I brendshëm. Po. Por po e thoni që po e sheni që po do në mja zonë dhani zoti Cela. Po ashtu është problemi i tyre. Ajo është problemi i tyre, është legjitime, po edhe mendoj që krejt këtë cirkus, që rregullim politik që e bën, po ku e pruni subjektin e vetë, sa vota ka? Për Aliancën për Shqiptarët e keni fjalën alternativën. Alianca për Shqiptarët, sa vota i ka? Këto... Dhe krejt këtë e bën kur bën subjektin e vetë për të mbijetu vetë politikisht në Gostivar dhe besoj se qytetarët e Gostivarit do din të lexojnë mirë dhe nuk dishoj se din të lexojnë mirë dhe do dhe japin vlerësimin e vetë për gjitha këto akrobacione politike. Mirë, do shojmë se ku do na dërgojnë e gjithë kjo para, tani para se të mbyllëm. Se një mik tuaj, kërkoj ndjesë regjia një minut, ju lutëm, vetëm një minut mirëni. Zotri Fatmir Limani, Fatmir Limani, në Facebook shkrujt e sonë të kështu. Thonë, se aj po ju citoj, më thonë fjallë për fjallë, thonë se nëse nuk fiton, kërkoj ndjesë, që për një se hapa citatin, thonë, nëse nuk fiton Shiligove, do të rikthejme 2001-ën, janë të qarmatosur edhe moralisht dhe humbja tanishme u siguran qerdhe në Idriz Viz Beg. Kujt po i drejtohet? Nuk di ku i drejtohet, normalisht që njihem edhe me zotin Limani, dhe nuk njihem seriot shkur, po njihemi, realisht, dhe ai kontesti i fjalis që po na kthen para vitit 2001, ka të bëje dhe qytetarët e kanë të qartë se arveshja e ohrit, e prespës, dhe marveshje tjera që janë prak në procese sipër, janë të panegociushme, ligji për gjuhën Shqipe, janë të panegociushme nga faktori ndërkombëtar dhe Unioni Europian si formë organizume dhe NATO, ku ne tani më jemi shteti NATO-s dhe pretendojmë të jemi pjesë e Unionit Europian. Dhe është shumë normale se një pozicion i till të kthen shumë brapa. Dhe këtë pyetje Ama, pyetje. Po, ama i vetë po hapë ta. Thonë, nëse nuk fiton Shiligovi, do të kërë rikëthejmë në 2 minutën. Kur se hapë temën që na... A pra ndër pyta, kujtë për i drejtohet, që është e ditë pak të në adresa ku është, sepse... Nuk besoj që në drejtohet. Se ma herët ta që gjithë Shqiptarët do të votojnë në Kërqovë për Shqiptarën dhe se nuk do të humbët komunë. Sigurisht që do votojnë për Shqiptarë. Mirë, do shojmë, me shpresë që... Do shojmë edhe me 31-shin, sigurisht që do votojnë në... Unë një njërës edhe që kanë përkra opcionet ndryshme në Kërqovë dhe di që do të votojnë për kandidatë shqiptarë. Mirë, dëshojmë me shumë dashamirësi se ku do të na sjellë 31 dhjetorë dhe se cila do të jenë rezultat. Zoti Bexhet, ju falënderoj shumë për gonë tuaj. Falënderit edhe... Urime për rezultatin dhe të shojmë se që do ndodhë deri në fund, do të arrini të mba një kalat që kështë deri më tani si subjekt politik në komuna tjera, për jashtë të sarajnë si juve kalut në rëtëpar, dhe se si do tjetë mas në i shpërndarja e fuqis politike dhe në nivel lokal. Falënderit shumë për ftesën, kalat në 17 tetor dhanë qytetarët, dhanë vlerësim për kalat në nivel republikanë, tash do të presim edhe 31 tetor. Apo për 31. Apo i konfirmon apo jo. Faleminderit shumë, respekt do ndahemi me zotin Bexheti dhe do e mirë pres në studio zotrin Zeqir Ibrahimin nga Alternativa. Faleminderit shumë kryetar, respekt. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit shumë, faleminderit. Shumë faleminderit.